Disa rregulla të Fitr Bajramit. Hëna e muajit Shawal. Gjatë lajmërimit se është parë hëna e Shawalit, ndërpriten teravit me xhamat në xhami, ndërsa ai që do të falë namaz nate, mund të falet vetë në shtëpi. Me vërtetimin e hënës së Shawalit, prej pas perëndimit të diellit fillohet me tekbire deri në namazin e Bajramit. Vazhdohet të jepet zekati i fitrave deri në faljen e namazit të Bajramit. Përfundimi i muajit. Allahu për në fund të muajit Ramazan ligjëroi për robrit e vet ta madhrojnë dhe thotë: "Ai dëshiron që ta plotësoni numrin e ditëve të agjërimit dhe që ta madhroni Allahun në fund të agjërimit, për shkak se ju ka drejtuar në rrugë të drejtë e që të falenderoni atë." Prej sunetit është që tekbiret të shqiptohen haptazi dhe zëshëm në xhami, shtëpi dhe tregje. Me tekbire fillohet prej momentit që vërtetohet paraqitja e hënës së re e muajit Shawal. Prej formave të tekbirit është: Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Tekbiret përfundojnë me faljen e namazit të Bajramit. Bajrami është në ditën ku njerëzit kanë Bajram. Kush agjëron në një vend e pastaj udhëton në një vend tjetër ku agjërimi i ta ka filluar një ditë para apo një ditë pas, nga vendi prej ku vjen, në këtë rast për të vlejnë rregullat e agjërimit sikur për vendasit. Edhe nëse i bie të agjëroj më tepër se 30 ditë, duke u mbështetur në hadithin, agjërimi nis me ditën ku njerëzit agjërojnë dhe agjërimi përfundon me ditën ku njerëzit përfundojnë. Por, nëse pakson më pak se 29 ditë, duhet ta kompenzoj një ditë pas Bajramit, sepse muaji hënor nuk mund të jetë më pak se 29 ditë. Përfundojeni agjërimin me pamjen e hënës. Ajo që ndodhi para disa vitesh, ku njerëz të besueshëm e panë në disa rajone hënën e re të Shawalit, në krahasim me disa astronom, të cilët këmbgulnin se atë natë nuk do të paraqitet hëna e re sipas llogarive astronomike të tyre, është një mësim i madh për muslimanët se duhet të kapen për argumentet e fesë. Për ta vërtetuar fillimin e hyrjes së muajit dhe daljes prej tij, duhet të mbështetemi pamjes së hënës, e jo të përllogaritjeve astronomike që nganjëherë shkaktojnë huti dhe janë të gabuara, saqë vet astronomët ndodh të kenë dilema mes vete. Sunetet e Bajramit. Prej suneteve të Bajramit janë: pastrimi i trupit, zbukurimi dhe parfumosja, shqiptimi i tekbireve deri në faljen e Bajramit në faltoren e Bajramit. Nuk ka namaz para dhe pas namazit të Bajramit, përveç për atë që falet në xhami. Ai mund t'i falë dy rekate për përshëndetjen e xhamis. Shkuarja në xhami në këmbë nëse ka mundësi, e kur kthehet nga xhamia, të kthehet rrugës tjetër nga ajo që ka shkuar për në xhami. Në mes të tekbireve të namazit të Bajramit, lejohet të falenderohet dhe të lavdërohet Allahu dhe të dërgohen salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kujt i ikë namazi i Bajramit, mendimi më i saktë është se pëlqejet ta kompenzoj namazin dhe ta falë në formën e vetë. Pra, dy rekate dhe pa hutbe pas ti. Nëse e gjen imamin duke mbajtur hutben, le të ule të dëgjoj imamin e pastaj le të falë namazin, kështu të bashkoj në mes dy dobive. Nëse Bajrami bie në ditën e Gjumaa. Nëse bie Bajrami në ditën e Gjumaas, ati që ka falur Bajrami lehtësohet të zgjedh a të falë Gjumaan apo drekën. Edhe pse më e mira është të shkoj në namazin e Gjumaas, bazuar në fjalën e pejgamberit alayhis salam: "Sot, në këtë ditë ju janë bashkuar dy festa, prandaj kush dëshiron të mos e falë namazin e Gjumaas,
i mjafton namazi i Bajramit, po gjithsesi ne do të falim edhe gjuman. Imami e fal namazin e gjumas edhe nëse në xhami i vin dy veta. Xhamit qëndrojnë të hapura për gjuma, ndërsa ata që nuk shkojnë në gjuma e falin namazin e drekës në shtëpi me familjet e tyre. Shpenzimet e Bajramit. Kërkesat për shpenzimet e Bajramit nga njëherë turbulojnë qiltërsin e lidhjeve familjare dhe gëzimin e kësaj dite. Prandaj duhet që pasaniku të shpenzoj si pas pasuris që ka, i varfëri le të shpenzoj si pas asaj që i ka dhënë Allahu, nuk ka nevoj që vetën ta fosë në borgje të rënda. Familjes i asqaron gjendjen e ti me fjalë të mira dhe u premton që në të ardhmen nëse Allahu i alehtëson gjendjen, të shpenzoj më shumë për ta. Të braktiset të primi në blerja apo shpenzimin e gjërat të ndaluara. Të ketë barazin e shpenzim në mes të fëmijëve. Të konsultohen antarët e familjes në mes vete si pas mundësis. Festa e festave. Ditët e Bajramit me gjithë gëzimin, lumturin dhe harin që e kanë, janë mundësi e mirë për kujtimin e ditës së festës së madhe dhe fitimit të madhe duke fituar kënaqësinë e Allahut, hyrjes në xhenet dhe pamjen e ti. Kjo ditë është festa e të gjitha festave. Aty ka lumturi, gëzim, kënaqësi dhe gjëra që mendja e njeriut nuk mund të imagjinoj. Dolën njerëzit për Bajram, ecnin me mburje, të zbukuruar dhe me gëzim. Dua që këtë ditë Allahu të jetë i kënaqur me mua. Kjo ditë është festa, kënaqësia dhe gëzimi im. Dita e Fitr Bajramit është dita e shpërblimeve, sepse këtë ditë ndahen shpërblimet për punëtorët në Ramazan sipas punëve të bëra. Kush agjëroi me besim dhe llogariti në shpërblimin e Allahut, do ta marrë shpërblimin e tij të premtuar kur të plotësohet puna e tij. E ajo plotësohet me përfundimin e Ramazanit dhe me hyrjen në ditën e Bajramit.